Zotë Jorgjo, unë kam dhe një pyetje tjetër që nuk lidhet, largohet së tisha e misionit, sepse është pyetje tjetër, ka kontekst tjetër, po, ju lumtë. Tani, një javën që lëmë pas, u fol shumë për aratisin e Ilir Metës. Por në fakt, si që edhe ne lajmëruam në emision e kaluar, ti the që nuk është nga ta bura që aratiset Ilir Meta. Këtu, javën e kaluar. Por tani, dhe Meta do të kthehej në Shqipëri dhe u kthye. Kush e thuri këtë telenovel në aratisjes Meta, se unë e dëgjova dhe më pas emisionit tonë. Jashtë... Yli, të rindjen e kaluar, për shkak të zhurmës që u bë, me çështjen Berisha, Meta nuk ishte asnjë dalje publike, përveç një reagimi ka patur shkurtë më zgaboi në Facebook, dhe nuk ishte parë publikisht në Shqipëri, dhe u ngrit gjithë kjo legjenda që Meta vetëm ka ikur nga Shqipëria se mos arrestohej nga SPAK-u, po ka hyrë ilegalisht ose ka hyrë fshetazi në Hungari. Në fakt, kur Hungarin me Orbanin, po, ai lidhe me Gruevskin, me Orbanin, me Tastikesin. Tani, kur si narrativ. E gjitha është atje buti. Ishte besueshme ajo. Është letërsi, ha? Mori një makinë me qiran në Gjermani, shkon të e mori në Austri. E lafshë rrezën në karburant, hapi me një tjetër. Ylli, çu thon me këto? Po, po fesa ajo. Kjo u krijua gjithandej dhe kjo qarkulloi dhe zuri vend sepse Meta nuk po reagonte. Dhe asnjë nga të vetët nuk reagoi. Tani, në ditën e kaluar thamë që Meta ka ikur, është koincidencë, më thashë edhe ditë është koincidencë. Ka ikur fiks ditën kur SPAK-u ka çu kërkesën për çështjen e Jamarë Maltezit, Sali Berishës dhe Fatmir Bektashit. Pra është larguar me linjën e Lufthansës, ka udhëtuar drejt Frankfurtit në datën 15. Dhe është kthyer po me Lufthansën, po atë ditë si thashun, të premte në dark, edhe ka kaluar nga VIP-i, se prandaj u shkapur dot. Ka kaluar nga VIP-i dhe është kthyer në Shqipëri. Pra, nga data 15 deri në datën 27. Ne e thamë të shtunën e kësaj. Pikërisht, në të premte do u kthyer duke zbardhur kështu kaloi ora e shtunën. Pra ai ka udhëtuar me Lufthansa se ka qenë në Gjermani. Madje të nesërmen, këtu është fotoa që ne e kemi nxjerr. Fotoa e parë që më erdhi dhe më thanë po, se na kishin dëgjuar dhe thanë po erdhi. Ai ka qenë tek berberi te pazari i ri, është një vend ku qethet gjithmonë, ka nxjerr dhe vet disa herë foto atje me atë berberin. Dhe ka dalë, ka marrë punë. Si Egjipta, dhe Rama ka një berber, bile Rama e ka në disa vende, ka dhe në Vlorë, ka dhe në... Po, Rama thot a i po bën busin, thaj. Ka disa vende. Dhe... Sot nuk mund mos e nxjerrësh parokjerin. Qfar ndodhi? Po, parokjerin a e mori në Washington. Standardi elitës. A e mori në Washington, parokjerin, harrove ti presidenti. Po, po, po. Tani, në rasti konkret, të shtunën, në mëngjes filluan të dilin fotot. Mua merdi kjo foto, e parë, që kishte te pazari i ri. Sa i thotë që unë jam ata çunë dhe pazari të rjetë, për më të shpesh. Ndërko, foto që dolim... Futi një qethje këshu dhe i futi dhe një foto, po... Ishe i foto që a ishe duke pirë kafe një nga lokalet e Tiranës. Dhe nuk reagoj, nuk bëri reagim publik. A i me sa duke të lakë të mjegullajan. Por kjo kiroj problem edhe të mështecit e rithemelimit, që pse sragon Meta dhe kur fshehur Meta, nga një rëpal, u dha kura jo atyre të majorancës që Meta o ratise dhe morën dhe ata zjarë, që dhe kësë po dilte i ku ati u fshe, dhe në fakt Meta e la këtë gjë, dhe u këthuje, u shfaqë. Sot ka bërë një reagim zërë e kremadhi si ka qenë në kuvënd, është pyëtër. Dhe dhe gjë, është pyëtër ajo për këtë. Gjatë foli, gjatë, foli. është pyëtër dhe ajo për këtë. Dhe foli para gazetarëve Tela, nuk e dija e Petit, po të ti meresh me... Meta është njëri që ka vajtë... Dretori lajmit, dretori lajmin dhe e Peti që doli ajo, gjatë aty. Meta është njëri që është thirur nga SPAK-u, ka shkuar në SPAK, ka disa çështje në SPAK, ka thënë që jam në dispozicion. Është thirrur me sa diun, është thirrur për çështjen e lobimit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mund të janë thirrur edhe disa biznesmen aty, për mënyrën se si janë, domthonë nga është origjina e parave, që është bërë lobimi dhe është bërë deklarimi në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, ky është njëri nga hetimet. Hetimi tjetër është çështja e Çes Dias. Çes Dias. Po, njëri nga miqtë e Ilir Metës ka qenë bëri burgun Kastrioti Ismaile. Aty brenda dhe ju sekuestronte 5 milion a ishtë shqiptari dhe rritani që kanë kapur shumë para në bankë. Kanë kapur 5 milion euro. Dhe, pra, janë disa të qështje, dhe Meta ka thonë që unë do t'jem, do të përgjigjem. Do paraqitim sa është nevoja për të... Dhe do të paraqitim. Por, kjo mjegullnaja që unë ngrit, besoj kjo u bëja qëllimshme, dhe pasaj kapi, dhe ti ke parasysh ne për këto teoritë konspirative... Vdesim. I kemi shumë qef që... Japim jetën, japim jetën. Mori makinë me qëra, hyri të Orbani, doli këtej, bërja ndej. Realisht, Meta nuk ka dhe në përgjigje dhe në këtë moment vetë. Pra, nuk ka një reagim, ora i qytetari lirë se nuk është i ndaluar të dalje. A i
ka ndodhur i heshtur me qëllim, sa i mund të aseronë që momentin e parë. Se unë se kuptoj pse a i pati interes që ta linte këtë mjegullnaj. Po ka gjatë. Ka gjatë, sepse a i që në moment mund thoshte që kthehem ditën e shtunë. Jo, e di kush është tjetër, se amen, e qëllimshme më dukej edhe fakti që majoranca i kishte të gjitha informacionet e sakta, se ai kishte dal nga VIP-i dhe ka hyrë te VIP-i. E dinte edhe linjën që ka lëvizur. Yeah. As ata nuk e jepnin me saksi ku ishte ai. Po e linin vetë që të një pjesë e medias afër nuk e di Ramës, se kjo një pjesë e medias afër Ramës e konsideronin si një moment ku pra e çonin nga Gjermania është vendosur. Jo, lëvizja e Metës kishte një qëllim tjetër, që të mos shprehet për Berishën. Jo, e kishte një pjesë e medias. Është një ngjarje aq, nuk donte të flisë aq pa rëndësi, sa është bërë ka një ngjarje kaq e madhe sa më habit. Po si ka mos fillë? Rëndësi fare. Po zero rëndësi. Se pastaj mua më kujtohet ditët që ne ishim në punë, domethënë, por u shtjellua me gjerë në televizion të rëndësishme. U shtjellua për fakt për vetë pozitën që ka patur zoti Meta, për mbështetjen që ka marrë zoti Meta në ditë vështira nga Berisha. Jo, jo, patjetër, nëse ai do isha ratisë do ishte një ngjarje stërmadhe. Po nuk po them. Nga hiçi të ngreshin një ngjarje të tillë. Është deri që del Tela. Një tjetër pjesa që diskutuam në fillim, pra të dëshira të populizmit, dëshira e por e mbase donin që të arratisin po? Atje ku e mendojnë, kështu që është edhe një mos themi emra për shkak të etike Tela. Është një ekspert, një rëndësishëm kriminalist, që ai thotë kështu për shembull. Është gjëra shumë çuditshme po dëgjojmë botën këtu. Ai thotë zoti Hoxha që u arratisin drejtim të Juklindjes. Mirë po të arratisin në drejtim të Juklindjes, do thot të aratysë është nga një sipërfaqe aq e madhe se jamin. Ju kërinë sa fillon nga Peshkopia, mbaron Sarandë. E. Ose për shembull do thoshte në një lajm aty që u furë on këtyre redaktorëve të mi tash më gjend. Droga thoshte kishte ngjyrë dhe e drobitte shumë njeriu kur e pi drogat që vin tani. Thoshte gjëra shumë të thon gjëra shumë çuditshme, vetëm një mani televizive kjo, televizive mediatike. Se mos u sëmurshim në këtë deri në këtë shkallë se jam sensacionalizuar. Gjendja është shumë e rëndë. Pra, po shikoj, krimi sensacioni tani është bërë dhe një mjet i medias për të fituar klikime shikueshmëri. Pra, këtu nuk e ka fajin eksperti. Eksperti do të fajë shkëndijë. Ka fajin mediat, po çikosh ti, ke disa personazhe të cilat thon gjëra konspirative apo gjëra sensacionale, të cilët shëtisin nëpër gjithë mediat, bidhë ka një konkurrencë kush do t'i marrë. Është më tepër, ky është problemi, është varfëria dhe problemi medias dhe jo varfëria. Sepse kam po të them diçka. Këtë duash po të marrësh ti, merr këtë duash shqiptar, thua do të marr intervista, ai vjen ta jep intervistën, nuk e mendon dy herë, di apo s'di unë të flas, kam apo s'kam ekspertizë. Të gjithë ekspertë ne jemi. Kupton? Ne edhe paguhemi, të tjerët janë ekspertë, nuk paguhen. Në një televizion kishte ardhur njëri për shofer, më kërkonte punë shofer. Kishte gjë rradh, i thanë kemi edhe dalën, e morën e futën në shofer nuk kemi për. E futën te live-i ti bet. Po kemi në rastin te live-i më komplet. Prandaj, ky është ku ish kreti fori një orë. Pra ky është problemi me. Ai donte vend punë për shofer. Ky është problemi i medjave. Nuk e them dot se është problemi i medjave. Problemi i medjave. Këtë duhet kritikoj mediat dhe jo ekspertët. Megjithatë, Ylli Meta i qetësoi. Qetësoi. Edhe kundërshtarët, edhe ata që ka pro që nuk iku, bëri, shkoi në Gjermani, erdhi, ç'a bëri ai e di, tash nuk ka reaguar. Akoma, por ai është një njerëz që ka vajtur në SPAK, është thirrur nga SPAK-u, ka çështje që janë hetim. Aty është, zoja kërë e madhi së mazit e tha, ne kemi, tha, mund të ketë dhe fletire, tha, po kemi bërë dhe denoncime, tha, dhe ne jemi të gacëm të atëresin dhe për po, denoncime shkimi bërë. Ja që një dy gazetarë që së mundin dhe i thoshin, po ti a je thirur, i thoshin Monika. Po ka vajtër më Monika. Dhe Monika ka vajtër. Monika ka vajtër dhe vetë që ka qërë dokumenta shumë, e kupton? Jo, jo, ajo ka vajtër për denoncimet, për inceratorët, por zoja kërë e madhi tha, dhe për, sot, se më bëri për shtypje, tha, edhe për ato ndërhyrjet që ka bërë kirurgjikale, po më dhe për ato, tha, kur, nuk më kanë thirrur, kur të në rejtë. Tani, me që u vëra Berisha, se Berisha tani peshki masë shumë edhe atë, sa do të lëshore, sa godasë është Berishën, mbana i, e kupton, me të gjithë se këshu thane dhe për metën iku, që sa ta hajë goditit Berisha e këshu, të mos duket të vërdalë. Po tani këtë digje, këte karadhe, këte majtës, mos do qilojnë në majtës e tonë, se doli prap një kolegu yrën dhe tha, do qilohet se këta analizët e kështu, do marrin edhe majtas edhe djatas ta. Dhe ishë brenda, shdo gjithë të marrin. Se s'ke ka mërë, majtas edhe djatas ka. Ta i kinezit ju edhe mundet dhe nuk mundet. Ndo shta po, ndo shta jo. I thashtë, duhet e shumë e si do këtemi në Shanghai, me tren apo me avion. 35 minuta bisedoj.
Doshta me tren tan, doshta me avion. Tanim pyet. Ora un të dërgova me çfarë tash? Tanim pyet mua, ja do arrestojnë Majtas. Më pyet. Majtas, dije se doshta po, doshta jo. Doshta jo. Edhe me këtë, domethënë, Ylli. Kjo histori. Po doli një analist që trisim ne këtu. O Ylli. Goxha analist. Kjo historia. Që trisim ne shpesh. Ylli. Kjo historia, kë do arrestojnë? Nga do arrestojnë? Shiko. Spaku është bërë për të bërë arrestime, ndryshe s'do bëj. Për sa kohë do ketë prokurori, do ketë arrestime. Kur të mos ekzistojnë ato, nuk do. Tani ne po themi po. Sa po thënë një fjalë aty. Ne po themi kanë shkuar në konflikt klerikët. Ne ti ndoshta po ndoshta jo the, po me fjalë më të bukura. Ylli më pyetësh, do thon, do arrestoj njerëz në detyr apo njerëz që janë në detyr? Njerëz që janë në detyr që janë opozit. Jo, jo në opozit. Apo janë në detyr? Po janë në detyr. Po jo i ka hetur ky. I hiq nga detyra dhe pastaj arrestoj. Ata janë në detyr që mund të. Po më duket ata duhet të jenë që i kanë hequr nga detyra. Një nga problemet që ja vlen ta themi me që bëhet pyetja do arrestoj Andej apo këtej Spaku është kjo gjë. Ka disa çështje të cilat nuk e kanë urgjencën e çështjeve të tjera. Ke shumë çështje për shembull personave të cilët bëhet fjalë për korrupsionin të shkuarën, të cilët nuk e ndikojnë më këtë gjë. Këto janë çështje më ngadalta në far kuptimi. Kurse ti ke çështje të korrupsionit edhe emergjencë, abuzimit që ndodh në të cilat shkaktojnë kosto ekonomike në çdo moment. Dhe kjo është çështja. Pra çështja është, a do eci përpara internetorëve të Tiranës të mbytet? Një mënyrë më tjetër, nuk ka rëndësi. Sepse aty shkaktohet dëm ose aty ka diçka aktive, dhe kjo është çështje shumë e rëndësishme. Koncesionet, të cilat vazhdojnë. Qartë. A ka prokuroria një farë prioriteti që të proces tani të bër burime sepse e sigurt mbarova, sepse burimet e Spakut janë të kufizuara. Dhe çështja është ku i vendos Spaku burimet? Nga pikpamja e interesit publik, dhe t'i hetojnë gjithë. Duhen hetuar ato koncesione dhe ato akte korruptive që po hetojnë, të cilat vazhdojnë të shkaktojnë dëm publik në çdo moment. Pra, atëre jemi në e sigurt është. Po. Që pas nesër, kryetari bashkisë i Kamzës, Rakip Suli, do tjetë në SPAK, diri tani, se janë orarët. Rakipi do shkoj, Rakipi do ati. Në SPAK, iku kjo. Kur do shkoj, diri pas nesër? Kur? Është pas të ditë në mërkur. Mërkur në shkon, është i në SPAK. Mërkur në shkire të Rakipi, e? Është në SPAK, dhe do të shojim si shkon e. SPAK në të momente, ka aj shumë gjerë aty, tani gjithë problemi është ku do kapit dora. Të mërkur në këthejmë prokurorët të një nga Amerika dhe vazhdojnë punën. Janë 10 vjetë në Amerikë. Po s'ka nevojë me bën policia gjyqësore atë punë. Bën policia gjyqësore. Bën PKA-jas.